Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhët te një video e re për gaming. Mirë se erdhët shipe te loja The Slasher Camp Massacre. Është e njëjta loj e firmës Noxus Games Studio. Dhe me thonë kjo firma e ka bo lojan The Smiling Man. Unë e kom bo këtë lojan dhe me thonë është ka qenë horror shumë. Për me thonë shumë ka qenë horror me atë personën që busqishte. Kur këmë shku në dyqan tani më ka një për mas. Kështu që kjo është e njëta firmë, The Slasher i bjen shipe dikush që therë me thikë shumë atin, që ashtu që uataj persona dhe camp, masakra i campit, atin dikush shkëni me bo camping edhe që ati dhe me thonë bëndë këtë kjo tragedi e modhe. Kështu që I will avenge you, unë do hakmerëm ty, unë do i mbyz gjithë, unë nuk jam i njëti mo, jam lullë të e mojtë vetën pas, të e mojtë vetën pas i bjen të i thonë vetës mos e bën. Unë do akmerëm, kush është kjo edhe kush ka thonë? Noxus Games, okej. Do me thonë dikush, për s'ka vujt njëtë shumë, me sa për mujnë në me kuptu. Edhe, për dënë mu akmerë, ndaj aty në njerëzve ndoshtë që e kanë bulizu. Ose në aty në njerëzve që e kanë hungër në shta pizzat! Kjo i ka porësit pizzat të shpia, ta një tjetër kush ja ka hungër. A i keni po shqipe në jërë kur blejni dishka, e hanin gjys, e shtini në friz. Kut kthej nuk që dini jashtë me lut, kut kthej nuk shpi, e shqeni ja ka hongër dikush. Tani ja nisë ne me bërtit në shpi, kush ma ka hongër? Njoni thot ju, tjeti thot ju, tjeti thot ju, ne nuk e di. Tjetri s'full, aha, qaj që s'full. Ti e ke hongër, kalzam. Mami është me kalzu. Okej, what's it the walk, eat, change items, return to hand, shift, run. Change items. Okej, okay, a bën me dit. Okej, okay, a bën me dit mas pare kush o të trëkito vlo. Dyqysh, sim të dit, si u që api gjumi direkt për të thot dikush bën dishka. Open the door. You can't run now, s'mun është me vrapu tash. Okej, okay, se s'kesh, s'tash ta mu vrapu, vesh tash me këshyre se qa ka. Okej, okay. Ko ka një shpi e bukur. Radioni? Vesh pak, anë të trëkit. Anë të trëkit në që dirë o vlo, në cilën dirë. Vesh pak, anë që pak me këshyre shpinë. Që kja dirëm doko të s'po hapë ka. Oh, sa m'ka tutë. Ti James. Taylor, man, I'm glad you're here. James i ku ka kjo që janë shtë jashtë. Onë shok jam. Po më thot Taylor, jam i gëzuar që takova. Man, what do you want? I was having a good dream here. Qa po dënë se kesh të e po një ndër të mirë këtu. Man, the whole crew has disappeared from the camp. This is very strange. Këtë grupi jonë është zhduk nga kempi. Kjo është shumë e çuditshme. Dhe me thonë grupi që kanë shku këta, ose me shkull, ose dishka, dhe me thonë qëto. Dude, Adina, vesh përqeton ke qupi gjumi ta? Jo vetëm përqeton, po kun po edhe dishka në tukë, gjak. Okej, okay. Shumë mirë me prejnë ka të tua, e të mlet ashtë flenjë. Si më të baj gare, shko shikaje, unë e kujdesën për këtë shpinë këtu. Okej, okay, James, okej, okay, përshkej me këshyrë. Mirë për që se s'ka kur gjonë. Edhe në që se veshën ata të nejtë aty të bon party. Në është të bon pja ty në të me thonë qenë të bon party adin. Ose diçka që shtonë që ose son shikja. Ate kom e qëti me hunger bar po thot. Apo më dëgjën. Oke, okay, ki kujdes njëri po thot. Find your friends. Oh my god. Dë që shpëm shtin me kesh, ka në shqipe. Po thot, une kujdesen për këtë shpin këtu adin. Dë me thonë. Adin, unë e po kujdesëm për shpinë, shëti këshyre që atje që ka posë gjak, adin, edhe kuj po thotun të arruj shpinë, shikane. Okej, okay. Që se seru në mirë shpinë, apo një që për tam, që shta dhe kuj ty, barin, kome ta shtin goj me hongra, apo një, ku ka barë, që qëtë barin e madhë, apo të gjënë. Okej, okay, ta shkaj të gjënë shok të mi, pra. Okej, okay, camping, ku ka nonën e, okej, okay, drejt që atje është campi, hyrja ku ka që të ndjodhë, edhe pylli ku ka qenina. Vesh pa, këtë djallë jo tha sa është në camp, po atër do drejt me shku. You can run, s'pa mund është me vrapu, po thët. Ha? Jo, valla, për një me... Oh, pashta zotin, për një me pos ka gjak. Oh my god, I hope this is not real blood. Shprese që mos më konë gjak i vërtit, po thët. Jo, valla, për një me pos ka pos gjak, me sa pëshojnë. Gjak edhe gjak i mal. Që një qont? Pese si nashta e ku jonë kja qont, ase di. A, muj që tu mrejna mi me shu qako? Hello, a on është dikush këtu? Më ka nup shokt, po du shokët e mi mi gjet. A mund në dikush me më kalzu? Mos i ka po dikush shokët e mi. Okej.
juraj kempat, nuk e divesh juraj kempat shumë, kempat janë diçka që une gjithmon i kum pas fobi nga kempat, nuk e di. Dhe me thonë që tu pas ka nejt, apo këtu koka, a bën me dit pse vet me që ke dros është që tu, tas një vend tjetën s'ka dros vesh që aty, që tu s'ka për shemë dros që. Okej. Okej, besaj se që tu atër skena, ej, po mdogët se diku shatë të fulbe vlo, nuk e di. Okej. Ok, vesh pak që ti thëm edhe njerë këti, mës për dinna i gjo, a që të ofrë kokëmi me shpia, s'ko kanë larkë vendet. Dhe me thonë, hyrja ko ka nonën e djallë, tash në spedja me shkun pyllat e hyrja, adin hyrja ku paguinë. Ajde për shkete hyrja, mos është dikush të mprit. Oh my god, adin s... Ok, që të posë edhe shka? Oh, edhe këtu posë ka gjak për shasë zotin tuk. Ok, që të një qels? Okej, nuk për mërë qilëse, në edhe e di se ka me mu dosh shqipe mu qilëse, vetëm shikane, a on shishtu që shpëthëmë në, jene to e po tash për momentin së për mu i me morë qilësin, sepse nuk është objektivi për me morë, shikane tash ku qkej me një vend tjetër ku të më thëtë që këtha jo merë qilësin, adin. Valla, nuk e di veç. Okej, hyrja koka drejt. Që shbe hyrja drejt, po, oh my god, sa shumë larkë. Ok, jem të shku shumë larkë vendit tem. Jem të shku shumë larkë vendit tem edhe isha Allah do ketë. Oh, gjitha rrugë tash, dy rrugë, një në djallët, një drejtë. Atë pashkena në djallët me këshirë. Ko ka një shpije vogël. Isha Allah është një një pishokëve mrena. Wow! Wow, oh my god, what the fuck, wait, there are four bodies, shit, there's only on me, James, I live in this fucking place. Oh, fuck, sam ka tut. Muzika m ka tut, a din gjithë këtë zonë kam të gjuse, o vlasës, jem tut kështu. 4 kufo ma po thot, 4 njerëzi po s'ka myt dikush po thot. Vetëm une edhe Jamesi po s'na jet po thot. Dhe me thonë Jamesi shqipën është qaj shoke që këtu maru i shpinë mu, kinëse. E po më thot tash ka fëll me Jamesin po thot. Oke, a bon vesh me shiku drejt qka ka para se me shiku të Jamesi. Oke, ko ka dhe me thonë, së më muj kam i. Green Squirrel Area. Squirrel o është kitra. Dhe me thonë kitra Gjelbert, o është vendi kitrës Gjelbert. Oh my god, nuk i di vesh, dhe qysh, qape pa të frikë që mojnë shqipe se është shumë një ambient i qitë, jene toj pa asë një zonë, asë muzikë s'ka. Kur s'ka muzikë në lojë, dije se, adin, si të delë dishka, camping është qanina, okej? Atërë ndoshtë të une du të me shku për të kë Jamesi, me sa i di, edhe mi thonë që, është pak, mos du të tash me morë qilësin, ala i le, e di se ka më mujtë, ka më doshtë me mu këthuj mu për me morë qilësin, apështë që s'pe mërë tash. Jëm shumë i sigurt se ka me mu dosh që këtë qilë, se kine me pojo vetë. Mirë, për shkoj këna prate të Jamesi tash. Alo, gjallë kuka, unë e ku menu se ka me mytë këton, vala, din sa ku menu se ka me mytë, James? E pëse s'pam lu... Man, I found four bodies in a house near the entrance of the camp, i kum gjitë 4 kufoma, me një shpi që atë e na ka hyrja a kempit. Qka? E qka po bëjmë në tash? S'ki nas telefon, s'ki nas sinjal të kë kempim. Well, unë edhe ti do shkëm të qaj e shpi, edhe ti mu kime më një mund që sonë që tjetër kush gjallë, për nërshë i marim trupa që e në aty. Jo, nuk i preki trupat e vdikur, i qas nuk mu i mikëshirë. Hajdem, një ma, tash. Fuck, pse për mdodhë kjo mund? Vësh pak e konjë... Ok, James. James për mështin me kesh, o vla, që që shetska. Ok, James, let's go, boy. Let's go, my boy. Do të me shku të qaj e shtëpia shqipe me Jamesin. O, James, a bën për para me jeti me jetë? Ec. Ok, nuk e ti shqipe në taj po James si mas meje për ri. O, on të më friksu se... Që shetë ka sa lezet, ok. Mos po bën tash me morë qecin. Nuk e di sa erjen të thonë, po sot të e morë qecin, o vlo. Që, o, James, sot të e morë qecin, o, James. Ok, hajde pra me mu. A din të qysh qëfar ndjenje shqipe ka, me kom një ndjenje se kom me mamu Jamesin ku ta këthaj kryt, on shtje të kusht të ecë me mu, a din jo Jamesi. Oke, edhe pak e kena qëtu ndjothu, kom do këtë mazit a kalem që të këthejës. Edhe pak ma nalt është. James, ecë ma shpet, mos mle vetë, edhe unë për tutëm, jo vështi. A bom njën. Isha Allah jenë halot trupat që aty që i kena po ma ertë, isha Allah si ka morë në kush. Hajde James. Jo, halot e ku... Oh, ma shpërthej Jamesin, oh, no, James, oh, shit.
Oh, dhe mu po më shmërthen. Oh, sa po më dhem. Oh, James. Oh, James. Oh, kuku, sa po më dhem. Oh, shpina. Survive. Oh, nona heme, vish pak. Oh, sa më ka shpu. Oh, shpina, rëpt. Po më thët, shpota, qysh me shpëtu mërë? Vish pak, mësë du të me shku. Mësë du të qëtu me marë qelsin. Marë marë qelsin, ma shpet se po vjen ajo. Oh, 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 vetëm pak, vetëm pak, vetëm pak. A, keni po që shka i drejtë në tavolin. A bën me dit pse nuk ka shku ona, shka tavolina. Që tu e kanë po, fuck. Sonsh, nuk duhet që shtu mu kanë ke loj. Duhet, oh my god, okay. Atër tash do të apet me shku me këton, okay. Tash e shpërthen, dhe me thonë e shpërthen. Okay, shpërthaje, mirë ja bërë, oh shit, okay. Oh my god. A, shka i Jamesi, okay. Atër me sa e diune, a e kam për masë, po? O, atin sa shpeto të vrapu, pasha zote, me shpak. Qëka i prët të qaj e shpia, ta marë qilëcën e nuk e diku du të me shku, mas anin, a i din se kam. Hecë ma shpet, hecë ma shpet. O! Ku është marë? Ha, u shduk, pasha zote. Hello? Hello? Oh! Woohoo! Let's go, baby! Oh my god, okay, camping forest, pylli është drejt, po thot. O, oh, pasha zot, din sot e vrapu, ha? Pylli jo është drejt, po thot. A bën me dit qa kon pyll? Oh my god, okej. Okay. Njëm të ik pitina, din sa shpeta të vrapu, ha? Pasha zot e në mal. Okej, okay, drejt. O, oh, që kjerri. Yp në kjerë. The car is out of gasoline. Oh, gasolina në unën. O, oh, gasolina në unën. Po thot, s'ko gasolina, po thot, s'ko benzin. Vish pak, a ka pos dikun benzin që se kun po? Qysh mërë s'ko benzin kit vakt? Oh, më s'ki pos benzin, pe më s'ki me benzin, më s'ki dikun benzin. Oh my god, ku me... Oh vlo, vesh pak më s'ka pos të qaj kempje benzin që okon aja qonta. Oh my god, vesh pak, oh my god, nuk i di ku ka benzin mërë më s'ka që të. Që kje qonta? No! A më s'ka që të? Oh my god, no! Are you fucking kidding me, man? A bën me dit ku ka ke gasoline e... Mirë, t'ja bojna pra apet si parës, t'ashtë një ta mytë kjoj, mytë Jamesin, okej. Okay. Oh, oh my god, oh, shkoj Jamesi, oh Jamesi. Okej, okay, atër, dhe me thonë për shkoj edhe unë edhe njëherë të taj kempi, ku e nga konë, dhe me thonë... aty më duket që janë konë që ata shpijat, vesh pa kempi në qenera. A din ti çata çonta se më duket kisha mujt halo në mec, po porës nuk mujsha se ti qysh ky, a din. O, oh, kempi ke çaty. Oh, fa, jo, çitu që. Vesh pak se çitu kum po sene unë të çita senet. Çitu ka diçka. Oh my god, sen sposka. Oh, o zot më kapi ai. O të artë unë apo? Ok, ma shpet mëre. O, merë qita. O, oh, e ka mor drosën. O, oh, gasolin. O, oh. Okej, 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 mos u nervozo. O, o, shpina. Okej, okay, o, oh, pyll janë na u kon. Cristiano Ronaldo! Qysh i ka ikur? Oh my god. Oh my god. Për masë, come on. No. Oh, okej. Okay. Okej. Okay. Sjam të e këthy shqipe kryt për masë, okej. Okay. Do me thonë, për shkojnë a shqipe drejt e këna posë më duke të forestin. Do të me shkojnë duke të ma shpet, mi qit kerrit të gasolin, nuk e di. I ma shpet, ma shpet. Që ti mërë mo? Që ti mërë? Dhe ki... Vesh pak! Vesh pak! Po qështë qëta tjetërë në vlonë? Nuk po ma qëtë qëllësën e kjerët? Aji qëllësën e kjerët se ku marë. Ajo fucking kini mi ob... Oh my god, qilësën e kjarit e kam aty, marun të menu se e kam këtu vetëm, këshyre e qëfar bodol jam. Këshyre e, këshyre. Aj, që që kalon qilësën aty për mi droz. Aj, ta mujna si Ronaldo mi ka pet, misi, janë kërë misi. A, ah, sëm ka rrëpë në shpinë, okej, okay, mirë jam, mirë jena. Mirë jena, okej, okay, dhe me thonë e kjena. A, ah, për gasolinë nuk e kjena mora. Okej. Okay. Shqipe, nuk e di, nuk e di shqipe, po gasolinën mëse kena lonë
Shpak, Chelsea. The car keys not... Ha! Okay. Shkile qeni, shkile për para, si të del për para, shkile. Ha? A, sa ka dal po ec? Aji, këtu tash të hyrë, ja shalla më hapën dyrët. Po mene, kush ka me mi hapë dyrët, mas pari? Qka, mas tuj se që tu tash du të mi hapë vetë dyrët? Good ending! Jo, mërë kalova, nuk e di që shkalova, vesh. As nuk e qiti kjeron, pa apo këta dyrët u hapë. Good ending, që shenë të e po shqipe ku kanë tre përfundime, pra. Te çdo loj shqipe ku ta qetë good ending, dije se ka bad ending edhe. Edhe ka një tjetër që është sekret, atë të çdo loj, si ta qetë që shtu dijet. Atë e na shqipe kena morë përfundimin e mirë që ku ka përfundimi që përshpëtoj kam. Përfundimi keq, bad ending i bjen do shta kytë do mytë mu. Adin, jenë dhe dhe do vend të tira që duhet mi eksploru të kjo loja për me morë dhe me thonë një përfundim shumë të keq. Kështu që unë shqipe e mora përfundimin e mirë, po kam qef edhe një herë me mujt me morë një përfundim të keq. Ta shumë se qka pëndodhë në fund, okej? Ta këshu edhe një herë, te dhe me thonë ka fund një apo mujna me morë një përfundim të keq, sa po kam qef me morë. Okej, myte, ta ashtu, oh shit, oh Jamesi, oh shpina, ankara me si! Okej, pak më shpërthen, okej, dhe me thonë, unë e thash me shku ka... Ka Forest, apo dhe me thonë te makina. E ku qkaj te makina, ta këshuri qa mu i me bon aty. Mas ka na i vend tjetër, se te makina shqipe më doko të konë edhe një vend tjetër. Pak ma i malë, nuk e dja u më vynë qilësat. Kësaj herës beset që u më vynë shqipe qilësat. Sepse nuk kena me ikë me kërë. Dhe me thonë përfundimin e mirë, e krytëm na. Ta shpo kom qef me morë një përfundim të keqë, atin vetëm për ju. Se na shta jo jetë marak edhe përfundimi keqë, atin me këshu se qa pëndodhë që se ndodhë i shkaj kjeqë. A e kam për mas, po oke, okay, dhe me thonë, qysh ju thash drejt, unë e përshof ven, a thash që? A thash, ma mur menja që ka dishka kënina, ka në ashtë të nëjë. A, oke, okay, që, një shpi? Qo, këzon, a, oh, vore, ha, Nick? Emri Nick, i ku jo emri Nick? A e kam unë e Nick, a jo unë e potën Taylor? A, mëson shti të kush? Oh! Oh, oh, hello! Bad ending, da me thonë shqipe përfundimi keq. Qysh ju thash se ka dhe përfundimit kia, qysh ju thash e ne. Kështu që shqipe që kjo konë fundi kësoj video. Qysh ju ka arë një loj pakës e frikshme. Në ka arët mu e frikshme shqipe në disa raste që u duke dhe me thonë me ika. Dhe në këtë ka loja që të njek me të mbyt dikush. Në shumë e frikshme se sa përshem avesh ku të dalin jumpscare a kështu me rol. Qysh ju ka arë shqipe frikshme edhe ju vedin që atë me bo. Mytne me like, komentani e ka arë dhe frikshme. Mos arren që ashtë me modha me bo subscribe. Dhe video në rasi rujt zoti edhe ashtë pasoj i falem të shqin të gjithë. Mune të një mirë pafshem. Të shqemi shumë shpejt në video të rasi shqivin. Mirë pafshem.